Mirëmëngjes të dashur miq, faleminderit që jeni me ne. Jemi në këndin e kuzhinës me zonjën Vjollca. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, ju përshëndesim të gjithëve dhe sot do të bëjmë një kurorë krishtlindje në mënyrë dekorative, ta vendosim në tavolinë. Wow, me shumë pak gjëra. Perfekt. Jo se un jam koprace, por mund të bëhet kështu. Mund të bëhet kështu shumë mirë. Mund të bëhet. Atëherë mos kemi një petë sfoljatë. Edhe nëse është 4 ore, ne vendosim një tepsi sipër, e presim, e bëjmë rrumbullake vetë, sepse duhet rrumbullake për një tepsi të tillë, se vetë kurora është ka formën rrumbullake. Ne duhet një kuti me peshk ton. Një kuti e voçkël. E voçkël, hiqet. Na duhet krem djathi. Dhe përgatisim një salcë që do ta lyejmë petën. Me një piruf. Tam. Ja. Yeah. Sa më duhet kjo luga prap. Në rregull. E trazojmë, nuk hedhim këtu as krip as gjë se kam mjaftueshëm. Ja. Yeah. Tani unë zgjodha këtë mbushje. Ju mund ta mbushni me çfarë të keni dëshirë, po ky kombinim është shumë i këndshëm. Do me thënë kjo kurora që ne do të bëjmë për krishtlindje, kurora po, krishtlindjesh mund të ketë mbushje nga më të ndryshmet kombinime si pas dëshirës. Po. Shumë mirë. Një nga ato është kjo. Edhe forma dhe dekore ka nga më të ndryshmet. Ha? Unë edhe salatën, si që thashe edhe dje, mund ta bëj me brokoli dhe jap një pamje festive tamam si një kuror në mes të tavolinës. Ktu kemi susam. Një lugë gjelle susam. Të lutem, a jep një tas të tillë? Susamin e kemi, shiko. Të një cilësie shumë të mirë. Është fantastik. Nga kompani këuta. Edhe nuk duhet të ndani, sa herë të keni mundësi që ta keni pjesë të tryezës tuaj, bëjeni sepse ka shumë vlera të larta ushqyese. Po patjetër. Na duhet edhe për të bërë një tahini në shtëpi, mund ta bëni shumë thjesht me susam. Ktu kemi ullinj të gjelbër pa bërthama dhe një 4 domate, mund në 4-5 domate nëse na pritet ndonjëra gabimisht. Tani do të marrim petën e sfoljatës, temperaturën në furrës, duhet ta keni 180 gradë. Tani, 180 gradë për furën që kemi ne këtu, teka që është një nga furat më të mira që mund të gjindet. Është. Është e një cilësie të shumë të mirë. Për arsye pse, ku e kuptoj unë? E kuptoj që temperaturë, për shumë në shkoj ke vajza, e hap 180 gradë, ajo në ze furën si me qenë 220 gradë. Edhe të prish gatimi në fund. Në vënd që ta pjekë e djegë. Shumë e vërtet. Ndërsa fura jonë është e një cilësie, si që thash, ekstra. Spanjole. Dhe vetëm me këtë furë mund të respektoj orarin. Me furat e tjera tani marrim petën dhe peta vet kur e kam blerë unë është e shoqëruar me letër pjekje. Nëse nuk keni letër pjekje e blini me një letër telefon, atëherë do të shtroni një letër pjekje. Ja, na ju. Dhe e vendosim, i japim formën duke i lënë muret anësore kështu të ngritura. Ja. Këto i presim dhe me gëshër. Marim një pirun. Staj. Unë ta bëj këtë me gërshër apo? E bëjmë në fund fare. Në fund më mirë, se mos prish dhe po. Po. Tani, këtu do të vë një pjatë, mu në mes, dhe nuk do të apres, vetëm do të ashtyp një qik, do të japë forcë, që të më vizohet pjesa e rethit. Kaq. Mos më ngjit? Ja. Ja, ku e da forma. Shumë bukur. Tani e shpoj me qëllim që mos të na fryhet. E shpoj. Ja, jam shumë kurioze ta shoh se duhet jetë. Është si më thjesht, më thjesht, po unë edhe po të dua ti bëj gjërat e ndërlikuara, s'kam kohë. Kështu që për të gjetur këto të thjeshtat më duhet shumë kohë për të gjetur. Tani vetëm pjesën që unë më shikon kamera, vetëm pjesën që unë kam vizuar këtu me rreth, do ta pres në 8 pjesë, njësoj si fletat e picës, bravo. Këtu janë 4. Këtu të 4-ta edhe një herë tjetër në mes.
Shiko, unë këtu nuk jam për të mësuar zonjat. Zonjat ndoshta din më mirë se unë dhe unë i përshëndes dhe i them të më shkruajnë të më japin alternativa. Unë këtu jam se s'flet edhe për këto të reja docë dhe këto ofendohen të tua. Edhe ne dim. Po dini, po sa ne që jemi me thinjan kokë nuk dini. Kështu që tani do marr do vendos në bazën e një trekëndçi, këtu bën 8 trekëndçe. Në bazën e një trekëndçi këtu do të vendos nga një ullinj. Jo, më fal, prit një herë. Do Ska që sa unë jam këshu, unë jam kur të flasësh për thinjat. Unë jam ullur dhe vetëm po shoh që ta bëj dhe unë në shtëpi. E vendos përsëri këtë pjatën këtu. Po. Tani nuk e ushtroj forcë dhe do hap kremin. Barua, mos u shqetësoni fare. Kremi është vetëm krem djathi ton. Krem djathi ton, asgjë tjetër, as kripa, si gjë. Tani, se besoj se ka ndonjë që e do shumë kripur, ëh? Jo, është perfekt, se krem djathi ka shije shumë të mirë. Toni po ashtu. Edhe aromën e ka shumë të mirë. Edhe u shkojnë me njëra tjetrën. Ja, që të bëni edhe ndonjë gjë të veçantë në tryezë, se zakonisht në shkretë tradicionale. Edhe me pak fare kohë dhe me fare pak shpenzime. Do ta bëj dhe unë këtë për festa. Pse mos ta bësh? Ja. Tani e hapim dhe nivelojmë komplet. Mirë. E shohim bashk. Kemi mjaftueshëm kohë që ta shohim deri në fund, pastaj do të përfundoj në furrë receta. Po, ja do ta dekorojmë tani. Tani gjithë bukurinë ka ke dekori, ëh? Patjetër. Edhe argëtuese për familjet. Ja, për ato vajzat që janë në shkollë, s'kan shkollë. Ato 2-13 vjeçaret, edhe ato mund të bëhet. Shkalla e vështërsisë këtu është zero për të gjitha, çfarë bëjmë ne? Merrni pjesë në gatimet e vitit të ri, se janë dhe pak. Mania jonë është të mbushë tavolina plot. Po. Edhe sa herë betohemi, ja? Shiko, do bëj shumë pak. Po. Vitin tjetër nuk do bëj kaq shumë. I bëj të freskëta, s'kam pse i bëj. Edhe kur vjen puna, mbushet frigoriferi plot, nuk kemi ku t'i bëm pjatat. A thua ti se gjatë gjithë vitit pastaj s'ke për të blerë më? Është që gjithë vitit thua se s'kemi ngroni, kam mbetur shikar. Tani shiko, i kthejmë këto anët kështu. Me kujdes. Ja, që të rinë kështu si të fryra, ha? Ja. Me vëmendje shohim recetën. Po. Grafikën unë nuk e kam treguar akoma. Ja, kur të filloj unë të vë ullinj. Se nuk dua të humbas asgjë. Ja. Kjo ana duhet jetë e fryrë. Tani do të largoj pjatën. Erdhi momenti. Kemi kozë. Dhe e lam ke baza e çdo trekëndçi këtu. Pra, baza e trekëndçit vjen këtu. E lëm çik më këtej më anash. Vendosim nga një ulli. Kështu e kam sfiguar edhe ke letra. Tek përshkrimi që ju gjeni në YouTube, aty... Ja. I nxjerrim çik më jashtë, edhe këtoj çik kështu, lëm pak poshtëlik aty se do vëmë dhe domatet. Dhe marim me majën e trekëndçit, e mbulojmë ullirin. E shikoni? Po. Besoj është e qartë edhe nga ekrani. Ja. E mbulojmë ullirin. Pas kemi haru një ulli këtu. Ja. Shumë bukur. E diskutojmë ti. Ajo pastaj do marrë edhe çik. Sa kurora kam parë unë që të vi deri këtu? Sa studime kam bërë. Ju flini gjumë. Në fakt, janë shumë gjërat lezetshme që e zbukurojnë tryezën. Ja, ka që gjë. Tani do të marim nga një gjysëm domate. Domatet mundohuni që t'i zgjidhni të gjitha të një madhësie. Mua më duheshin kaq të vogla, për shembull, po nuk gjeta kaq të vogla. Ja, kaq më duhen. Këtu do të vendos nga një domate. Të hapësirë atë? Po. Tani, do të më ndihmosh një çik ti mua? Ua, sa të duash ti. Ti bëjon? Një 8 ullinj për gjysëm. Direkt. Do të marr vetëm mjetet e punës. Edhe ngjyrat në fakt i shkojnë shumë e kuqe me gjelbrën e majën e domates këtej. Ja. Em për gjysëm.
Ato që kanë shumë njerëz në tavolinë, mund të bëjnë dhe dy të tilla. Shpenzimi është minimal. Ja. E largojmë këtë. E afrojmë këtë këtu. Dhe tani, jo gjysma, jo kështu, horizontalisht. Se janë shumë të mdhaja, shumë. Bravo. Ska problem se këto i hamne. Pa. Wow. Tani, vendosim për sëri dy ullinj kështu. Ja. Me kokra të vogla, me numra, me 4-5 domate, 4-5 nëse ju prishet ndo njëra, se 4 mjaftojnë. Baroj. Tani vetëm du da lyejmë, do lyejmë pjesër e brumit vetëm, jo domatet, dhe mjaft, dhe përbërësit e tjerë. Pra këtu boshatis gjithë shka, këtu brënda, ne mund vëm një tas me salë, se preferoni ju, me krem djathi, fjela vjen. Po. Ja. Yeah. Edhe bukur ka dalë, edhe shishme do jetë. Piktura e zonjës Vjollca. Po, pritë se s'kemi mbaruar. S'kemi mbaruar se kishim vezet dhe susamin, dy përbërësit e tjerë që kemi në tryez. Që janë thjesht për dekor. Marim një të verdhë veze. Mi jep një tas tjetër. Një tas si kjo. Një tas si kjo. Si e i. Se për një ira shkurt. Ja, ku janë zonja Vjollca. Këto tani nuk në duhem, për e lërgojnë. Edhe kjo s'duhet, edhe ullinj nuk duhen më. Nësa të i reguloj unë. I ham. Po ka lehtë të të bardën. Mirë, shohim grafikën në këtë moment, sa të bëj gati zonja Vjollca vezën, për të mos humbur as një pjesë të përgatitjes recetës, atëherë keni. Kurorë Krishtlindjesh me sfoljatë receta e parë, një petë sfoljatë rrumbullake, 100 gram krem djathi, 50 gram ton i kulluar, 5-6 domate qershi, 50 gram ullinj të gjelbër nga këto pafara, 1 të verdhë veze dhe 1 lugë gjelle susam, të cilin si që pat e kemi nga kompania të uta si gjithnjë në tryezën ton, i pasur me fibra dhe proteina është susami, dhe sa herë që një recet pranon susam, ju duhet a keni prezent në shtëpin tuaj, në tryeza tuaja. Peta sfoljatë e doktë që merë dhe atë si shkëllqimë. Bravo. Temperaturën 180 gradë, 25-30 minuta, kaq. Super e shishme. Një letër të lagur pak mua. Ma shtrytë të ma lagë. Direkte. Këtu do bëjt dy rruda, që duket më bukur. Kaq. Shumë e thjeshtë, a? Kjo ishte super e thjeshtë, zonja Vjollca. Po mua më pëlqen të aprovoj, tani. E provon ti ke shpia jote. Nuk të provoj këtë nga duart e tua. Po këtë pa tjetër. Kjo... Jo, e vendosa, unë kjo do jetë një nga gjërat që do bëjë për festa. Tani, hedhim susam, shive si u bë? U bë shumë festive, ja, për pak e gjërë, këto gjërat e vogla. Një pako susam në shpi, e kej për... Kushe disa herë, për dorë. Për kushe disa herë, për biskota, për qëfar të duash. Ja, kaq. Perfekt. Tani, e mbije me atë gëshërën që thetje. E kam këtu. Se labinte letra edhe... Ne do të shkojmë tek ofertat e BCTV-s, sa të presim me gërshër letrën që tjetë e regull, do të vendosim në furë, si që ta zonja Vjollca, në 180 gradë. Do të presim maksimum i thamë 30 minuta, pak a shumë do shkojmë si si do tjetë pjekja, dhe është gati një super kurorë për Krishtlindje. Ikim zonja Vjollca tek ofertat e BCTV-s, dhe më pas rikthehemi me një tjetër recet. Pa tjetër. Shkojmë atëherë tek ofertat dhe shurmish, mos u lërgoni nga reze djeli që ndroni me ne.